Janë kua ma mirë me i ledzu komentët në kompjutera? Po, në YouTube, direkt. Kjenë staj shnujt për dirë. Më shkart. Dë gjoha? Jo, e të shkut. O, përshëndetje, krejtve. Hello, hello, hello. Përshëndetje njerë. Njerë sa ndëgjohet, ndëgjohet me mirë, unë me Elsonin. Po, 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 po. Të në të gjoj lajën. Pse ma ke hek më? Music Gamer ja kam hek disave mode, sepse, do në thonë, vlaj e ka hek. Dhe të lutëm mos shkruj ma atë shumë, se e ledzova. Vlajmi ka hek, se aje tash e managjon krejt pagës. E ne shefën kush është ma shumë aktiv, djem, aje bëhet mod. Urime 2000 subs, falim derit, Erdrim, Qoroli. Hello. Edhe në të artëmen du më thonë kush... Shko në YouTube, geti një 77 dhe... Djem, a ndërgjohet mirë... A ndërgjohet mirë Elsoni, apo jo? Apo du të me jarrit zonin? Zikërjeja... Si të nësot Shqipëria për sytje, po. Shpresojmë, veç do të me hekat Bekim Balej, pa tjetër saj katastrofë. Këllu me thamë ndohet si këtë kërë me 10 lejtarë. Vërte është. Shpresojmë që fitojmë qëtë. Amo do të me shtinja ta të rritë, ma të rritë, o zunin edhe atë Endri që kiqin zikë se se ka pëtu, veç pleç për ishte na imloj. Po nejke. Rritja zonin, ndohet mu, po të me jarrit. Ok, ja tash me njerë. Ja rita. Dima ndëgjë tash, Elsoni mirë. Nina mirë tash. Alo, alo, Shqipërjetike, Shqipërjetike, apo nina mirë. Vezi shif kontrolo edhe ti. Sim. Zori. Elsonit. Jo, jo, jo. Rritja rris edhe ma. Fol njërë tash. Alo, alo, e po ma fru tash mikrofonin. Ok, dhe unë e jarita pak. Alo, alo, po nina mirë. Shumë pak, po thuj. Shumë pak, ha? Gjithi ok! Gjithi një më zotin ma këthe modin. Djem dhët... E këqyrë gjenë ti kush, kush është ma shumë aktiv, jo banë mëdë prapë. Nëse jeni kanë, Ja tash. Okej, ja tash më njëherë e rregulloj. Fol njëherë tash. Edhe pak. Grije më shumë. Përmen ma emrin, përparim Aslani. Dje ma ndëgjohet tash. Ma mirë. E rita pak edhe ma te për zonin. Mirë, shumë mirë, shumë mirë është. Mirë është pëtojnë tash. Po, tash ja rita. Përmen ma emrin, bashkim ma liaj. Për shëndetje. Djemë sot kush më bon sap, më delën direkt këtu, për para. Do më thonë nëse doni me provu, provoni. Jo po, jo po, jo po. Ta rris edhe fjesh, fjesh pak atër. Po është zullë ma këthe, që s'po më i vrë me të gjejtë këtu. E, mirë, super, ta është të më të njëri, ta është pëndoj. Gjend që a ke ploni për sa të me hinë mëdë në mëdë karjera. Po, të onë shumë fanë sa kanë kërku. Po, po sot dhe të dojmë dhe me karjera, mëdë karjera. Shqipë si e thunë. Dhe besoj që ju sigurisht po përqeni da një ekip special që me jatë dhe u përqemull pak ma poshtë.
edhe me arrit atë diçka. Besoj që edhe sigurisht me lojtar shqiptar, si gjithmonë. Pritu të që shumë... Nështë të bajni pas të mjeri edhe i ledzaj komentët. Trenjer shumë fort. E këzonë se i diu. Ok, ta shëpona një postem. Duhet me këshyrë që shumë zani i bonën kur dejle kjo Qendra Gaming, fele me shumë për sap. Duhet me kontrolu. Kosova fitaj, po dje ka fitu, Kosova shumë mirë kanë lujt. Ku jeni kampiona, qërshive. Emrin të lidhë, sol djoni. Spieler karriere. Gjermanisht të zdi me lezua. Okay, 4 tash... gola, bani Kosova. Jo marrë veç 3 më dohet. E nuk 3 pas. A, më dohet a ka offside, po. Ku je Olsan, që e shqipet e? Andrej Qorodhe. 3 në Rodhër. Filo ma o bro, veç, veç aty e regolu dhe, dhe probleme i kim me, me zonin. Ashtu i regolu edhe tani fillan. Elsan, thuj bre letarit zonin pak. Ndo këtë tasha mirë shive. Nëllë ta afraj pak mikrofonin. Nështë të tash nina ma mirë. Elsan, atë kujtojt kur të thash mos të dërzën draft edhe fitove. Po shive, pëllë më. Për përkraje. Tash i dhash edhe ma tëj për za, edhe ja ula atë për sap zonin. Tash do tjetë kretë në regull. Tash ga dalë mundëm e me a fillu. Ga atë është kretë. Yes. Dim me qëfar ekipe ja fillojnë. Edhe ku, qëfar vendi. A e të komentoni pak. A ja fillojnë Bundesliga në Gjermani, apo në Angli, Premier League, apo në Shpani, apo ku doni me ja fillu. Njoni ta me Chelsea në bane. Do Liverpool, Dortmund, Juventus. Barcelona. A më thash të nashta ma interesant me janë nisë në ligë matë poshtë djem. Ashtu, djem ashtu... Në ligë trejtë për shamëll të Anglisë, tani me hypë në ligë parë dhe me fitu kampionatin. Liverpool... Bayern, Bayern, jak ta direkt pëdojnë një ekipë sport. Shqiptare gjë e ke matë mirët. Germany, Bayern, München. Nisja të Huddersfield. Njoni tha Kosova, Kosova sa shqipe? Që tishtë Kosova direkte kishë marrë. Granada. Ja, përshembo si Granada ose kështu diçka da një ekipë ashtu ose West Ham, pak ma dobe që janë, ose ligën e dytë Anglis, ose kështu diçka. Unë kishë thanë mundëm edhe me ja fillu me ligën e dytë Anglis, aty lunë edhe shoku im Esjan Alioski, që nuk përlicë po. United, Elbet e mundëm e me e fillu. Po, aty, preçkëm, lik. Zdi, a e din një me këta që e ki pas shok, e ki hale shok në ushtë. Po. Esjan Alioskin. Dje mune, Esjan... Masa i tregu. Po, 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 i kam tregu, apo disa besoj që se din, kret. Ja ku janë të shkysh Leeds United. Djem Leeds United lunë shoku im, ingusht. Jam rrit bashk, kam lujt bashk futbal, Young Boys, ke fmit. Në shkollë kemi qanë bashk, krejtësendet i kemi bo bashk. Plus edhe për Mashonin, deri unë iste një, kemi lujt bashk. Ai lukë tash për momentit për Mashonin në ekipën e parë. Ne kam shumë shok të ngusht. Unë besoj, ose... Të ishte mirë nëse ja filloj me Leeds United që gadal atë rritimi më naltë. Do shta me njerë vitin ashëm më ngërkon Chelsea edhe, edhe ndrojmi në Chelsea atër, si tijet kur. Je i forë si beton. Njani tha mira me marë që ta, njani një tjetër tha merë cilin dush, dhe tjerë vazhdojnë të thonë Barcelona, Bazeli, PSG, Real, Werder Bremi.
Ato Werder Bremen me Rashidzën Amin, ama mos janë ligë të parë, është më pak interesant ndoshta. Po mundemi edhe Bremen me marr. Besoj që për mu... Besoj që Leeds a interesant. Po. Djem, si më ndonë ju, Leeds United me marr apo Werder Bremen me marr? Komentoni shpejt Leeds United apo Werder Bremen. Hajtë të shohim, Leeds, Werder... Po, Gatinho, Wolves, Basel, mire qita, Wolves. Bremen... Leeds. Leeds, Bremen, Leeds, ue, shumë shpejt e shka. A uo ma shumë Bremen më doka. Bremen edhe Leeds. Do më thonë, o, ashtu, disa dhe Wolves shkruin. Ku është më interesant? Aty duhet me ja fillu ku është më interesant, ku mundemi për shembull ndoshta me hyp. Werder Bremen është në top 10 në Bundesliga. A kjo është në Liga 2 për shembull. Ndoshta mundemi këtu me ja nis, me ja fillu. Sigurisht mundemi edhe me marr të talenta shqiptar, se ligën e dytë nuk munden me lujt për shembull. Në Bremen jam vetëm 2-3 shqiptar që mundemi me i marr për fillim. Ja këtu ndoshta mundemi shumë më kollaj me i marr shumë talenta tjerë shqiptar. Dhe... njejt ati shku njera, Bremen edhe Leeds gati njejt. Nutellën mira. Qa shku njejt? Djem, unë e thamë po ashtu ne ja fillojmë tash sot me Leedsin. Elbeten e të ardhme në atër e regullojmë. Ja fillojmë me Leeds United. Edhe në të ardhme në atër e regullojmë. Leeds, yes. Djem, qfar frizure me marqë? Njani... Njani tha mere trejpëshin. I shkon super, t'i shkon ka ekipët e Shqipnisë atë Kosovë, sa? Ta merë, ta marë Nutellën këtu. Nuk, nuk ka lidhe ma gjupin Nutellën. Prit, emrin t'ja apim njerë, se Johannes nuk na pëlqen. Sigurisht që... Këtu. Gatinho. Prezur pederi. Këtu. Ku je Gatinho mashina? Oh. Jo, racist. Njani tha hajde një draft, jo sot jam kina me bo një game ti ka me bo në fakt një karrier mode, se edhe shumë e kini lyp. Po shumë vete ka lyp. E ku po në video të mija shumë komente, ku po që lypshit karrier mode. Hajte marrën katë. Okej, okay, në regull. Pak ma... kështu po. Si shqiptar duket. Emnin Iliri Tbilisi. Ku je Olsen Baba? Qe me indi? Këtu nuk lunë shumë rol, hapë cët lenje, këtu slunë rol, me ëjrat lujmë. The Journey. Teams. Njani tha The Journey me lu. Ajo së më përqenë mu fërë. Mundëmi në të ardhë me ndim me lujnë, qëfar du në ju. Tash sot ja fillojmë me karrier mod. E në atër... Qfar du në ju, qfar u pëlqen ju, ma atë vazhdojmë. A ki me ble FIFA 20. 2-3 dit parën që t'dale ta ble. Si gjithmonë. Ja, dhe 3 dit për para. Po, këtë vitin e kalum do thomë, FIFA 19 e fëson, unë e kam pas një javë para që me dalë. Ma ka dhanë EA. A, si kon kampion. Po, që isha kampion edhe ma dhanë një javë para. Edhe para që me ja fillu, po, para që me ja fillu për shemull, e kisha ekipin pak ma të mirë, se investova pak fillim edhe, pash FIFA na ma përmen emrin, e ne isa shora. Pse Leeds United, se është shoki ti i fminis, edhe që ala e ka shak, quhet Esjan Alioski, që lunë për Maqedonin. Po edhe është në ligën e dytë, se problemi është nëse ja filloshim me po, ligën e parë, atër t'ishtë pak... Direkt në ligë...
Kuje u fer, kuje ne odosta. Kuje ne menjuna. Ajo pëlqej kongari. Këtu çfarë më bë? Përmend ma emrin please. Bashkim Aliaj. A çet videon në Top Ship. Po kam vazhdu edhe në Top Ship. Drilon, Loni thot urime 2000 saba, asë një mesajë s'pa lëdzut. Ani, ani, ta shta lëdzum. Më falë, Shqipe. Se normal, une kam rolin sot me i lëdzu mesajët dhe mo... S'po di, jala, dhe i pëmësora, pa. Asë të bëhet mirë. A është Alioski qaj me plëk të bardha me numërin 8 në Macedoni? O më do këtë që aja është, po. Aja është, po. Plëk të bardha i ka numërin 8, zdi aja i ka. Po, e ka numërin 8. Te për teknik është. Po, mirë është, super. Po, Luken Lugano me Armando Sadiko njën ka te për të por. E në shumë ngusht, kanë qanë. Shumë. Edhe ala janë të shkryjtë, në më thonë, ala janë shumë ngusht. Dhem, si shini këtu vetëm, një shqiptare kemi. Tash, dim, qëfar lejtari me marë këtu në karierë modë? Cilin lejtar me marë? Tregani a dëni naj lejtar me transferu, naj shqiptar ose naj tjetër lejtar. Naj Ronaldo, a naj Messi. Milot Rashica, Rashica po, ama dim shumë i shtrejnë tashën, s'mundëm i me marë. Zhegrova nështë është interesant, se ka atë potencialin e mirë edhe është ma i lirë. Rashica, Zhegrova, Sadiko... shumë komente. Sadiko, Gjaka, Enis Bardhi... Njani ta një peder. Zhegrova. Zhegrova, Zeneli, vërtet mundu të marrë. Zhegrova është besaj shumë interesant, se është edhe ma i lirë dhe ka potencial të mirë. Ashtu. Shaqiri, ja Shaqiri është trajt për momentin, në është asë dhja ki budgetin për Shaqiri në gëmë. Ska shansë. Zë besaj. Okej. Zhegrova. Gjoka, Mustafi, Granit Gjoka. Të Zhegrova tjetë shumë zorë, se sa e ndrojt, do më thonë, vejrës e kalumë, sa shkojt të FC Bazelë, dhe zbesojt që të blimë. Ama të shofim Zeneli, sigurisht lejtar shumë interesant. Edhe Zeneli është garant njësoj se edhe kjo u transferu vejrës, dimnit. Po, prapë se prapë, e kontrolojmë njerën e shofim tjetër. Sadiku, Rashicën, Neymari, Bardhi. Enis Bardhi po, ama problemi është nëse ai lunë ligën e parë, së të ketë shansë. Po mundëmi njerë me shti këtu. Djam, kjo i bani tash dy kërkes agenti, ja bani Arber Zenelit edhe Edon Zhegrovës. E tani e shojmë a e pranojnë a jo. A më ka mundësi që refuzojnë se sa janë transferu në Bazelë dhe Stade de Reims. Kështu që ka mundësi që refuzojnë. Okej. Vojvoda tjetër Sadiku, a? Ta shofim edhe Sadikun, pa tjetër tjenë. Armando Babacko Sadiku. Bomberi, isha lalu në sante? Hudson Odoj, buja qefi në sonit. Okej. Biro qofi një këtu qfa në... Ader Gjonaj, Celina. Celina, Milot Rashica, Amir Rahmani. Vojvoda, Morici, Taulan Gjoka. Ader Gjonaj, ajte qofi. Ader Gjonaj është trajt, ma shta. Do shta e provojmë njërë. Mo te për mirë ka lu dje kur hinë, ja? Super mashin. Se kompisa ta si mirë. Super mashin, po edhe ajo është një Bernit.
Edhe me Gjani, Alioski në është në shumë shok. A, vaj, po. A, kanë lunë ashtë të bashkë, kënë kamë. Po, jo, dalin, afer ditë për ditë dalin bashkë, se ky që lunë në Huddersfield, e në Leeds United janë dikun 20-30 po. Minuta. A, Hadr Gjona i edhe plus edhe banon në Leeds. A, okej. Okay. Po, edhe Gentiani. E kokën shokë të mirë. Mark Milicin, please. Po, janë shokë shumë të mirë. Besoj që shkojmë. Vazhdojnë njerë, pak mande. Ujkani, Rahmani, Selina, Janungzaj. Një me për tjerë më nëshë me marrë në shtatë Moricin. Po. Për tjerën e Kosovës, aje ka potencialin e mirë. Që që këtë hypë në ligë të parë. Djemë ashen, gjemanisht ashtë të shkryjë këtu. Përshëndetje shqiptari, do më thonë emrin që e kemi, Atletico Mineiro është interesu me ble S. Gjan Alioskin për 4.2 milion. Po sigurisht që nuk e pranojmë. No chance. Okej. Okay. Ujkani, në shumë? Merë gjipën, please. John Wick. Hajru pëshi haziraj. Ujkani. Iniesta, ja Iniesta do të më kthejnë FIFA 2011. Jo, më do këtë edhe në FIFA 19 ashtë aja. Po, po, ashtën, se ashtën të lujtë. E vërtet, në atje në Kina, zi kuke. Ashtu. Vetën mere, ini me njerit, kishe lu FIFA 14, kishe mujt me marrë vetin. Ta interesant. Ma mirë bleje vetën, ja në FIFA 19 nuk atë jam, në FIFA 14 kesh mujtë. Ka fosh lagën, do të thonë zhegrove dhe zënejri s'pundëmi. Njani thëtë, hek ja modin shkupi gaming se blokën për palivje. Ndo këtë ka drejtë kjo me indi që thasë se... Pisha dokumente pishlin pa, pa arsye. Po, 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 pritë të shohë shpetë. Hajde, jemi me Enis Bardin këtu. Si është një nartë në të majtë të transferdi i kam 10 milion e gjysë. Për gjithë sezonën, transfersu me ambitën. Okej. Okay. Djemë, sa me i dhamë për Enis Bardin? Kush ishte tu i bloku shumë? Shkupi maps apo kush? Shkupi gaming as di qështa. Shepa të amni në... Me ndesh shkruja dhe njëherë. Dë milion shkrujnë. Puuu... 2 milion, 1 milion... 2 milion e 500.000. A, ti apim njërë 2 milion. E qofim atër, vazhdojmë. E sa e pat vlerën kjo, nuk të regonën kjo? Se të regonën fix tash. 2 milion, okej. Okay. Japim 2 milion. 2 milion. Ajde, tash i të regonën. Qofim një qfar të na thue. Oel Sof, hinë edhe ti live, please. Unë ja s'moj shqipe në dyja. 3 milion janë i farë. Ta këshyrëm njëherë dënë, ashtë ta e pranojnë. E, për 2 milion, e Bardhin me njerë e refuzuën. Shaj. Aj, tash, shkojmë, vazhdojmë me tjetrin. Djem për mërgimin Vojvoda, sa me i dhonë? 20 milion duesh me i dhonë, po si kam djem, 10 milion e gjysi kemi. Erson ti sa thotën, sa me i dhonë? Për Vojvodena? Po. 1 milion, besaj që mi aftan. Djem sa thoni? Se Vojvoda nuk e ka notën e mirë.
6 milion, 5 milion. 800 mijë, 4 milion e gjysë. Ke 1 milion, a? Dësoj që 1 milion është në regu. Po, 1 milion a mirë. Po, e ne vazhdojmë atër shofin një qëfar të në thunë. Okej. Okay. Okej. Okay. 4 milion po thonë shqipët. 1.6 milion, 1.2, 1 milion i dhash njerë, ta shofi njerë atë nërvezohet a jo. Vëtër dhe tha njoni. O, me njerë e pranur. Me njerë e pranur për 1 milion njerë, po. Vojvoda me njerë e pranur. Nështë të doshtë ma pak me përpëzu. Doshtë. Ska kajle. Tash, vazhdojmë. Zënelim duket se smundëshim. Sadiku, smundëmi. Hadër Gjonaj, smundëmi. Se sa e blen. Ujkanin. Djem, krejt smundëmi me i dhonë. Okej, okay, vazhdojmë njerë. Djem, shkruni këtu e lëson ti, shef, qëfar lojtar të mundëmi me i marë? 5 cent, 2 euro bollika. Yes. Okej, okay, lojnë në partë okay, jetë, po? Nuk e paske ta këti vizu në atë super chatë më duket, ose donation më bo. Së di? Pse? Ka provu dikush? Po këshyre janë, s'po bajnë ka më duket. Vërte? Njerës, të regoni, a keni mundësin atë me bo një donation ose një super chatë? Tonë se kam të, s'di pse. O, Gjetinja, jema i miri, respekt, falimderit shumë. Banën motë, par zotin, muricin, po, ama muricin e muricin problemi është nëse e në ajë. Jo, jo, nuk është ajë, Gjem, nuk është mundësia me bo donate ose një super chat. A, oke, okay. Tjenë për rindin tjetër e regullojmë, se kam ja. Regullu komplet. Vetëm regullova për sap, ato që më bëjnë sap. Okay. 230 veta jena live, 61 likes. Njerëz, hajt t'i bojna 100 likes. Besoj që mujna mi bo shumë let. Ajde krejt like kush të ka bo. T'i bojnë 100. Ja fillojmë dje me lojnë e par. Op, 66. A jeni gati për lojnë e par? Ajde, gati, në kampionat kime lua, apo është kështë... Bëhe... Lëjmitësore. Ashtë kështë lëjmitësore, po ashtë kështë një kup internacional, europian. Një par kupet. Po, po kupet. Nëse fitoj une, i marë 5.3 milion shkrunte. Djem anglisht problemi ashtë... Voj... Folër, sa më folë. Po më falë. Jo, kështë të thonë, mu ishë me blenë a i lejtarë ma interesant tani. Po, e blenë. O, Gjetinja, o përder, jem a i miri youtuber, ha, i gare, bro. Ha, i dushi, ha, ziraj. Bënë e vlog. Përmir me emri se jam të qit live në Instagram, përparim Aslani, përshëndetje, përparim. O, Gjetinja, luj Champions League. Djem, ajt, ja filloj me lujnë e parë. Elcep thuj Gjetinjes le të mban mëd, please, Rinar GG. Gjend, kjo është shumë aktiv, ama Rinar e shegjin ti vetë nëse je aktiv në kanalin e këtina, të bënë mëd edhe të kanalin e këtina. U, nja. Gjetinjo, a je kënga jo, po ma qysh jo, qysh tasht? Hajde, edhe një gol, hajde një... lojën e partjem, nja, e kryte me nja, po ashtë në regull. Na i loja kime lujt genta, apo i bën këto... Jo, tash në fillim i bëjmë po, kështu një që do më thonë që tjetë non-stop ma interesantë të sen, se kur lujë unë atër për shemull, shkon shumë gjatë, cëni lojë 15 minuta shkonën.
Edhe është besoj që më mirë kështu. Transferimet jem çfar lojtari tjetër më marr? E son ti çfar lojtari the më marr tjetër? On na vesh një hinë atë në Sofifa me këshirë në i lejtarë interesant. Po. Pe i Shqipnisës e Kosovës. Muric. Suarezi, Kololi. Ah, po, Kololi, po. Kololi. No. Unë thashat Muricin në portierin. Ah, po, më dhemi në po. Po zdia kështën shtrajt, sa është City, në është ta kështën shtrajt. Po, ndosha mundemi me bo u azim ose diçka kështu. E regullojmë. Arjanet Muric, ashtu? Po, po. Dhe Muric. Gashi në po thujnë da. Gashi u harru. Gashi u plak, u vjetru. Ne nashta ki mundësi se... Që kështë të tonë, nash ta ki mundësi me marrë gashin gratis. Ja. Se s'ka klub tash. Ne, nuk është këtu në lojnë brenda. Tjetër djem, Hysaj. Hysaj po, ma shumë shtrejnë tash, në s'kam shansë. Gjake dhe Rashicën djem s'mundën. Ferhan Hasani, hajde, ta këshyri njerë. Strakosha, thujnë da. Strakosha, s'kemi shansë, Strakoshën. E kuran kryeziu, po. Grejzda. Grejzda, po. Grejzda, thujnë da. Ene, kryeziu edhe grejzda. Balaj, o, krejt meri veç balaj ma se merë. Krejt meri veç balaj ju. Okej, okay, ta shkojmë. Këshyri, njani tha, këshyri lojtarët Adrian Gamer. Këshyri lojtarët shqiptarë që ju s'ka dënë kontrata i merë gratis. Okej, okay, ta provojmë njerë. Adërgjona i Mavraj, Berisha Rushi, Njesta, Rahmani, Uzuni. Uzuni zbesaj që është në lojë, sa është i kampionatit Kroat, e mdo këta është veç Dinamo Zagreb, alun Dinamo Zagreb, aja si jam i sigur. Zhegrove mere se i fort është. Po, ama problemi është Zhegrove në smundëmi me mardim, se be pisa është dru tash. Po tash djem Arjanitin Muricin. Sa me i dhanë? Sa e ka vlerën djem me marë Muricin? Prej Manchester City, Hazard. Aha, vërci njësta. Unë po thomë, 500.000, 500.000 jepi njëherë. Sa thune ju? 4 milion shumicat. Ha, 9 milion. 68 milion cent. Unë besojnë do shta ke 750.000 mjafton njerë sa për me fol atër. Mere me dhe në takal. Me dhe për dashni. Ma përmend emrin, Unes Merja. Besoj që o këtë 800.000, e bojmë atër këtë 800.000. Hajë që ofë njërë si të reagohë. Atë në shahë, apo... 3 e qëtë. Ashtë qënë okej, okay, po... Si në basë mendimit atyre, ashtë muri që... E ka vlerën më naltë. E bënja 1 milion, besaj është. 1 milion normal dhëtë me pranu. Po.
Një milion. Prej e në të të marë. Mirë së djenë. Pranoje. Nashta se pranojnë ata shqive. O Getinjo bleje Frankie de Jong. Hajde djenë, e pranoj. E pranoj. Hajde super, urime, urime. Po, po tash duhet edhe me lojtarin. Me po... negociat. A, po, edhe lojtarit po, duhet me pranu. A, shu, edhe lojtarit duhet me pranu. Do thonë, për momentin, Vojvoda edhe Muricin. Këto dy janë që e kam pranu ekipet. Atër më mbrapa duhet edhe me lojtarit me... me bisedu. Me diskutu për kontrol. A, shu. Njerë shkruni urime në koment. Krejt urime, krejt urime. Dhe kërë se ka bon like, bën e like t'ja rritim 100, se 96 t'jen bon. Ta bon 100, veç edhe 4 like. Faleminderit shumë djem, kret ato që na shohin këtu live, na përkrajin shumë. Faleminderit shumë. Edhe një like edhe bon 100. Urime, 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 krejt. Faleminderit krejt dhe djem. Fele me shumë. Për hajrë edhe shumë tjerë. Hajde, japim edhe për Selinën. Qofë njëra mundëmi me boti shka. Jas mundëmi, grezdem. A përbojna një ekip krejt shqiptar tani, ja? Pa tjetër, e. O, s'mundëmi, jas një lejtar. Krejt verës e ka ndru ekipen. 104 like. Valon Berishën. Okej, okay. Ta shofi njerë, po zbeson që të vijë valoni. Iniesta. Bleje Delajt. Besart Ibrahimi. Elson të regoj le të banë aty Albania dhe i Gjon Malet. Besaj që e di shgjenti. Po, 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 këtu do më thonë nëse bonën. O Getinjo Rashicën pliiii. Djem, për Rashicën nuk kemi pare, që vetëm 10 milioni kemi komplet. Po, qëfar mundemi këtu ndoshtë Ajetin me marë, ose Amira Brashi. E kej di bare, a les kalu me ekipin e parë që pnisë më doket. Amo kjo është i rikë shtë që ka potencial të mirë. Kej di bare. Kej di bare, është një po, gjithë po, ke pak manel. Malaga, po. Edhe dosha... Po, të Malaga. Roshi, ajde të shofi një Roshi, vash hysa e mashine, po. S'mundëm i me marrë djem hysan, ka që s'kemi shansë, ku kej... O, Elson, të jo, mës me bloku pa lidhje këto modat. Djam, kësha moderator, mës blokani pa... Pa nevoj, vetëm ata që ofendojnë i blokoni. Dhe shë është najpore e dishka kështu mës blokoni pa arsye. Qazim Laçi. Qazimi. Lindon Senaj, Laurent Shabani. Ky mashinë, Gjelbrim Tajipi. Ergis Kace, Roshi. Cika Leshi. E Roshi janë i me interesant për Shvejci. Po, ama prit, duke se nuk ishte këto. Roshi. Ja, as, nuk ashtë. Duhet me ndru këtu, me bo Kosovë. Emrin për mama Ilas Asani. Merën ajtë sulmës. E kanë vetë matësën ama shumë dhe me mera një kilë. Oh shit. Me të rame një kilë mishë, a me të hongër shani. Shkëllqimin mundu me marë. What? Kryeziu.
Përmendma emrin se jam të qit video për tyja dhe Elsonin, youtuberat shqiptar jashtë shtetit. Erolend Aslani. Faleminderit shumë. Faleminderit që na bën një video. Me 10 milion e merr Rashicëna. S'besoj, ja, s'ka shans. Nështë të kërkojnë edhe ma shumë. Sigurisht, për Rashicëna as nuk mundemi me marrë, se vjetë sa e muri Bremen. Ajo është pak problem, s'mundemi me marrë. Erolin Shala, ndo është ta. Arber Zaneli. Besoj që mjafton njerë, për njerë, vazhdojmë, edhe atër i bëjmë transferimet, qofi njerë qëfar në dalë. A ki me lu sët? Po, e bani ndesh e gjen ta? Po, bani ato leve që finalën e këti kampionatit, a përden, e luish. Ato kjere ti bani vetëm... Po. Ti që bani të parën. Roshi, Roshi. Elson, thuj me marrë dhe anglez pak se palidhje krejqitar. Jo, ma qëfar palidhje se bërna krejqitar. Tët, on e këm hongër fli. Pas bo mirë, Rinar. Bof mirë, bof mirë. Lërik Cona, a Cona së është më djemë. Roshi i shpejt është. E vërtet, më më dhajtë shpejtësi, më do më diko. Hajde, vazhdojmë. Hajde me fitore, thash, kundër Parma. Parma e ka vendin e parë për momentin. Për momentin. Ekipin e mdoket, e kanë ekipin matë mirë në Parma. Po, normal po. Ato me Gervinho e këto janë ligën e parë. Në Itali. Prapë se prapë kemi mbajtë mirë deri tash 0-0. Po duhet pa tjetër një me e fitu. Dhe që dhe një stë një vjuh sa jena për momentin. Faleminderit krejt kjo që jenit pra në një shumë djemë. Prap me barazim djemë. Mere Hudson. O, ajde ta është ta shofi njerë. Që sa je Elsof në Francë? Jetaj në Zvicër Shqipë, prej vitit 2003. Te është klishë. Mavraj Mustafin, amban mëllë. Nagatomo. Djem, a me shit klish apo jo? Unë ma mirë mës me shit. Se Bepi është në lejtari mirë kënë. E ka 73 forcen, si e shit një këtu me disë në djathë, te emri në djathë. Qfar mundëm i katë, mundëm i uazim me e dhanë. Unë besoj që është në regullë. Si më ndoni ju? A me dhanë uazi apo jo? Adios kishite. Shete po tuj. Qif shafifën. Hello, no, po, dhe po tujnë po dhe jo. Jo, jo, nuk. 50-50 janë. Po, jo, jo, po. Pet, nuk e shofin se duhet. Elson që kërë kohë ka Bulgar, a, s'dija ka lu nesër, dje, këndër Kosovës të. Zbesaj, ta da jenë konkret pleç, këtët më djeti pasa. Po, pasojnë. Oke. Shumë të po, po mdoket. Ndregull. Tash përpër të. Hajde, shkojmë. Truga! Shkojmë tash në bisedime. Për Vojvodën.
Unë jam prej fshatit ku është Mergem Vojvoda. Okej. E po atër duhet me... me i dhanë pak ma tëj për lekë. Të në bisedim e dhe të. Djemë... Vojvoda domën për 2 vjetë me marrë kontratën. Ashtë në regullë për 2 vjetë djemë, apo me i thanë për 3 vjetë? Qëfar më ndoni ju? Unë të kisha thonë 3 vjetë direkt. Ma mirë për 3, a? Si më ndoni ju? 3 vjetë, 3, 3... 3 po thojnë. 3, 3, 3. Vesh janë i tha 2. E po bëjmë 3. 3 okay. Vjetë kontratë për Vojvodën. Hajde po, për hajtë. Hajde tash për rogën. Bisedojmë tash për rogën, qofë një qëfar në thuen. Që dilë për jashtë. Djemë, sa me jadhanë rogën? A mi afton një ajro? Apo pak ma tepër? Sa me jadhanë rogën, djemë? Një ajro a ma shumë. Nuk kemi shumë parë. 50.000 njoni, pa. 15.000, 10.000. Kjo është në mujë, më duket. 40.000. 50. 75.000 euro. Fu, është... 75.000 euro i bje në Afrikë 6.000 euro këtu. Ti japim 40.000 euro në dorë edhe 6.000 euro atër në mujë. Qëfar më ndoni? 55.000, aty afer dhe kunta, 70.000, 10 dolar me buken e vetë. Një dhe me buken. 1 milion. 2 cent jepi, rinari. Njani tha, Mindi tha, 10 dolar me bukën e vetë. Ajë ta provojmë një kështu. Djemë, 6.000 euro në jaf ashtë kjo. Në jaf, jo në mujë. Puuu. Gjent, apo në ina? Po. Simonale. Po, në thujnë, manageri thotën se a i do 11.000 euro në javë. A është në regull djemë apo t'ja ullë pak? Besoj që këtë 8.000 do shta e pranon. E sa e jafë ti? Sa e propozove? Unë i... 6 më duket. 6 edhe t'japim. Kaq. Po, në regull është po, ullja. Ja ullëm. Se shqiptari në fillim do të gjërë shumë a tepër. Po, ullja. Ja, 9.700 donën tash. Ka... Hajde të bëjmë... Të ullim pak. Po, të ullim pak. Të bëjmë 9.000. Në no, gjemë tja në biznismen. Jemë, duhet pagës, duhet. Nën mi me bukën e vetë. Do
don, pa tjetër mi... Minimum 9700 euro don, njaf, a me i don? 9000 gatë dorën. A me ja pranu djem 9700 apo jo? 100 denar, 50 denar. I bjem 1 frank ose 2 frank. 100 denar, 2 frank, prafërsisht. Epja, ok djem, hajde. Po, dhe bej si ta jepja. Hajde. Shqiptar jepja. Transferi par djem, Vojvoda. Yes. Hajde për hajr. Hajde për hajr djem. Qof shkëmbar, e pa qim për jetë Shqiprin të lirë dhe sovrane. Ta shkojnë me Muriqin. Një që na irë dhe Vojvodë. Hajde për hajrë. Gejti përshëndetje dini jam. Muhadin Veseli. Përshëndetje, Muhadin. Okay. Urime u trashigafsh. E tash vedat Muriqi, ja? Për tjeri. Po, tash për Muriqin, qofi një qarë në thunë. Për sa vjetë jem kontratën me jabo? 1 vjetë, 2 vjetë, 3, 4, 5... Katër, 2, 5... 4, 2, 5... E në thosha dikut ke 4, se kjo është një rjenë, e sigur donën një gjatë kontratë. Ajë t'ja bëjmë njerë për 4. 3, 4, yes. Ta shofi një qërë në thua? Ok, kjo kret në regull, 4 vjetë pranun me njerë. Kaj në frega vësë ndonë, dhe vësë një. Ajë fërshan design, ok. Kjo është në regull, kjo. Dhe që me 50 vjeta jemi live, djemë. Mos harani kërë se ka bon like, like. Djen, e donën vetëm 3.100 euro rrugën me pas Muriqi. Ej... What? Ma lirë si na. Shumë ma lirë. Jepi ma shumë njeri, jepi ma shumë se gjëna. E? Qfarë me ndoni? A ma shumë apo ma pak? Apo ashtë në regullë kështu? Jepja pesni. Po mërë, ullja pak, ullja. Zgjata dorën, mirë ashtë. 500 denarë. Përshëndetje, përshëndetje Haris, Haqiu. Like, ja. Oke, mirë është, ma shumë, mirë është në zgjatja dorën. A e tjenë, në regull është, a? Apo ma shumë? Oke. Ti apim pak ma shumë. Oh, no. Na e nga bim. Oh, no. Pret. No, gabi me shtypa. Ta është duhet ma bravo me pejtë. Oh, shit! Ta është nështë të spranojnë mo. Ta është, jojo, ma brapa, po. Tregulluat. Ku jelësën baba, përshëndej kjelës of security. Tim, a ta luj një luj bashk? Do më fanë ta luj komplet, apo... Hajtë të bëjmë kësho. Të ndrojmë ekipën njerë, të shofë njerë, a janë gjithë në regullë. Luj... Po njani tha luj se të shkoj live streamit të blej lojtarë. Ta luj pak më mbrapa atër. Bramford, Aileen, Stevens, Phillips, Harrison... Arlinin, Brojcin Tjath, Robertson. Përmend ma emrin, please t'lutëm, Exxon TV. Luje lojen, Vojvodën shtine. Vojvodën është tashi... Po, këtu është, po, Brojcin Tjath. Ajde, Vojvoda! Me, inshallah, me një fitore.
Besim i se një thët anë bënë mëdë. Në është ta nëse je aktive, Besim. Elsef, pëse s'po bë një video me Fortnite. Ka me bënë në kanalin Elsef, shive. Okej. Në regull është. E bona ekipën. Like, like, e bon motë. Emrin, please, Astro Titi. Përmen ma Emrin, njoni, again, njoni e ka bon, Emrin e kanalit merre Nutellën. Mena i live a bon edhe ti karjer o Elson. Zdi, në është ta bajnë. Në është ta e lojna Gentin vetëm për karjer, e lojna në kanalin e Gentit. E regullojmë, shofim si ashtu. Po dhe këqyrim. Po. Ajde, vazhdojmë. A ta lujka t'loj, apo ta bëj prapë si parës? Ta simuloj. Luje, besa jam am njërë, se dhe përthojnë, përkomentojnë me lu një loj. Luje ti këtë loj, okej. Pa tjetër. Shumë mirë që nisët me lujt lojen e preferume se s'kom pas një shqiptar që e lujke. Na vjen mirë, djam që po na njekni edhe që po e pëlqejnë. Vete puna, 4 minuta. Po. Luje, krejt po thujnë. Edhe vejtë të ta bëne 4 minuta. Po. 4 minuta që ta shtu ma shpejt pak. Yes. Hajde, shkojmë me një loj. Hajde, krejt me fitore. Hashtag fitore, djem. Hajde, fitore, djem. Krejt në komend fitore. Elsona është e vërtit që kësh pinujt e Shadërvani Prizreni ta me marrë gruje për ej Prizreni. Zdi shive, për mu nuk është e vërtit e. Zdo herë pi, e kërë si këmë pola asni qike në Prizreni më dogët. Fitore, krejt komend. Ajde një fitore si kërë Kosova, pa tjetër djenë. Da kom einiges aus dem Mittelfeld nach. Wir haben sich in der Defensive verstärkt, zumindest auf dem Papier, Buschi. Ja, er wird jetzt beweisen, oh, dass er theoretisch eine Verstärkung ist. Jetzt müssen Sie aufpassen! Schöre, steht jetzt Husseini, Bonja Banze, Poschon. Im Moment kommen Sie nicht richtig durch, die Abwehr steht gut. Jem Kusch schauen, was er offen dann in Chat. Sie müssen aufpassen jetzt im Spiel. Eboni, qështë të vërë marë? E blokoni. Shumë zorë të ashen me lujtë me këto. Pse s'po luni edhe... Pse s'po luni edhe pe i bejena i herë, thot, Erjon Gjeci. Ka me bënë në kanalin Elsaf, shikë në Black Ops ka me bënë në i live, në i ditë. Duket vakë si pe i bejena, veç mu më doket ma i mirë se pe i bejena. Shumë problem është me këto lejtarë me lujtë mirë. Ajde të vëjë vojë të ashkojmë, ndrojmë. Ajde. Elcok, të gjetinjës letalen një golë gërshon. Kështë dhe në djemë, veçon e di ashtë, në kërnerë. Sante Shqipëria ishala fitën, ishala djemë, dhe që ishala se lenat balën, se nëse lunë bala i s'ka shantë në fitën. Jetzt eine gute Flanke.
gut abgefangen dieser Ball. Ai, dhe në shkojmë. Të si more bluzat fuqeze. A, po problemi është Leeds United i ka dresat bardha vetëm. Bardha dhe ato bëj tjetër. Pablo Hernandez. Bëj voda frizurën. Në kohë ka të lu balaj, super. Vojvoda frizurën si shqiptar. Me Uzunin edhe Lenjanin. Qa po thët, bekim bala i për Ballon d'Or. Kosova vs. Angli në shtatoj. No. Njani thët, Elson t'i bënë një karjerë, ama me emrin tanë, veç si lojtarë, jo si ekip, si tim. Po mund të shëtë si lojtarë. Qyren. Po, nështë antarë mund jenë, zdi. Alioski! Ajde shipë! GG! Ue, nice! GG për Alioski në gjemë, GG në qatë. Goal, GG. Shqipëri etnike. Shumë i fort është Alioski, pa tjetër. 2 minuten bekommen wir hier Nachspielzeit. Vëvoj voda, ma shi. Misën mos shqiptar bleje me dhe në gola. Ajde, vazhdojmë. Direkt. Hej, Kinga, natën e mirë, se dhe këqyre i lojen. Natën e mirë, agim. Inshallah fitore. Inshallah. Ama përmend emrin. Donard Dodaj. Elson Obro, Liverpooli, i ligje kamera, se unë jam me United. E pju besaj se hirë, e pu je baj se hirë e atynve. Të ma shive se gjëna. Apo dhe në Alioski në vini, nëse dhe në edhe mesin në kamerë. Sehr gute Passquote. Auch der Ball kommt an. O Elson edhe qëto po thumë Shqipni e t'nike. Gjithë ka shive. Da geht er volles Risiko. Das ist gut, sie unterstützen den Ball führenden Spieler. Sie passen den Ball. O Elson fletë zoma komentin, dhe se një seni. Es gibt Freistoß und das könnte gefährlich werden. Para një dy jave me një qëndësuba, ta është dëmi të si madhje kampion. Jo i ka pas 900 kur ka fillu me video shit. 900 suba i ka pas. Amo prap se prap anë super, që është aloha i glitchi. Nice. Ashtë aloha i glitchi me suba djem. Normali ka ma shumë si 5000 suba besaj. Elsof, Vojvoda, flëkë që me ja lipi lopa. Djemë edhe 11 saba, i bëjmë 2100. A i arritim këto 2000, apo jo? Elsof Security, thëtë hajde djemë krejtë subscribe, getinjo 77. Edhe Elsof ose të pëshirë. Bëni subscribe jam të kushtë të ka bo kanalin e Gentit. Edhe like këtë video. Ju kanë zonë offside YouTube juve shqiptarve. Zibre pse atë kë glitë që gati një vjetë, në nëzini jetën. Super pass! Dhe alla se kanë rëgullu, ha? Ajde krejtë sub për midhon motivim, fatë mindi.
Faleminderit shumë. Babi, çdo të thot humbja, babi. Çdo të thot humbja, babi, thë djali. Nuk e di, birë jemi. Jemi tifoz të Kosovës. Që 14 loj pa humbja, ej. Ashtë diçka... 14 apo 15? 14. Ah, okej. Okay. Por prap se prap super. Oh, jo super, po ekipin tepër. Ekipin maj që ka uk mas pakti. Po. Prej qtejtve. Ajde në shippë! Und mit dieser Führung im Rücken, da können sie jetzt ihr Spiel aufziehen. Edhe shtat sapa. Po. Nice! Ajde në shippë, 2-0. Ej, çfarë modi je të lutat, Amar Denjali? Modi karjera është shippë. Jetzt steht es 2-0, das dürfte ihm Ruhe geben. Und die letzten 10 Minuten sind hier angebrochen. A qesim një loj ultimate team. Mundëm i në të artëme, sigurisht. Er spilt den pass auf den flügel. Geht gut dazwischen, weg ist der ball. Ajde edhe një. Tom Shimpe, Tom Garis. Sie versuchen das spiel jetzt frei zu machen. Pablo Hernandez. Ajde bëj bodo. Nashta Shqipëria nuk titan, po ne gjithë e dim se për ne është më i fortë. E vërtet, gjithmonë zemra tona, si në humbja, si në fitore. Vetëm bala ju. A mu ka më të lësëm njëri, a hitë sëmë përbaj. Shumë djali mirë do këta ma... Zdi, nuk të përqena. Shumë gole ka dhe kënda për... Kënder... Ja, eq. Dish një gollë ka thonë këndër Portugalisë dhe Monsant ka bo. E këllam futbalin, ma. Ha, ma. Ajtë se jam të këshyrë lojen. Ciao, Dion Tera. E të sen, ban video. Po shqipe, ma. Yes, Dion Fitore. Ta këshirë njërë. Ta është nështë ta këti tu këtë kupën, a? Pse di du të me këshirë shpet? Apo vazhdo në ala? Besoj që vazhdo në ala, po. A, në gjysë në finale jemi atër, kunder Kjeva, Verona. Në gjysë në finale, të më shokë një qëfar në kanë shkryt, në kanë dhanë për Cooper, është mbrojtë së qendër më duket, për 7.4 milion Galatasaray do në me ble. A me shqit djem apo jo? A, se bepin gjysën finale që kam bëri, prezidentin në ka dhanë 1.2 milion ma tepër për transferime. Djem, tash vetëm edhe gërkojmë një lojtar ose dy, edhe atër për sot njerë e ndalim këtu, atër rendin tjetër, nesër ose në bas nesër, në varët, brenda një dit ose dy dit, viju në prap live, ne vazhdojmë këtu, e në të ardhme në atër bojmë edhe Ultimate Team, edhe shumë mod atjerë, do shtë da një dit edhe Fortnite, me Elsonin bashkë, t'i shofim kretë. Sigurisht edhe Pro Club, me shqiptartë matë mirës. Hajtë të shofim njërë këtu. Smunda për momentin. Haha, Bulgari kur t'i shtin më t'mik me flejt, ju thot flejt se erdhë Rashica. Am kalli. Kështë të takë thonë, Leon Ferrati. Në Top Ship sa su bajki se nuk po e sha. Tregaj kur ti bajnë 10 milion klikime në Top Ship shide. Djem, a ta pranoj për Cooper apo jo për 6.5 milion? Jo 7.4 milion në ajapin. Kampion mos hup. Bulgal leshi e rofti.
Djem, mos shani, ju lutna. Djem, të lutëm, mos shani. Edhe dy, djemi më bërim 2100 subs. Faleminderit shumë. Shite. A me shite apo jo? Po, apo jo, djem? Qar mundemi? Qa ti propozun? 7.4 milion. Tash Elbete qofim për 8 milion, a e blen? Po, po to një shumica. A jam vën, pak je vën, shikte se... Se tash gada, po. Ta bëjmë këtë 8.2 milion. Okej. Okay. Ajta shofi një arta pranojna, po jo? Për para, qa zbo njeri. Kena me qa, njani tha, kena me qa dhe Serbin, ama jo, 90 plus minut. Me njere pranojnë. Vetëm fucking golla. Me njerë e pranum t'jem. E pranum. Këtë t'jene 200.000. Urime. Thu një urime në komendje. Edhe like, mos arani t'i bojmë 150. Vetëm edhe 3 like kanë mejtë. Kështë që ka bo like, mos arani like, t'i bojmë 150. Djem faleminderit shumë, i mbrim 2100, i kalum. 2101 u montaj, faleminderit shumë. Urime. Falinderi djem. Hajt atim mbrim 150 like ajo në YouTube. Dhe atër për sonde... 154 u bon. Jeni matë fartë djem. Falinderi që. Për sot ishte kaq, do më thonë ne mbarojmë këtu. Edhe vazhdojmë atër një dit tjetër. Vazhdojmë prapë këtu ku ishim. Edhe shpresojmë që ta hypim Leeds United ligën e parë. Faleminderit shumë, Elson faleminderit edhe ti që ishe sot këtu me mu. Dhe ta aftëmen isha dha shumë atë e për. Faleminderit edhe ju. Ishte knatësi. Faleminderit gjithashtu. Ajtë djem, kalofshit sa ma mirë. Edhe isha dha me fitore. Ciao djem, kalofshit mirë.